Stanco, io ti vuole dare le mie salva, ehi, e se lava lava c'è il mio voce gane, ehi, say that you love me. Yo, what up everybody, what up, përshëndetje, përshëndetje. Oh, që shkomen si ju ma jetë qëto më vlo. Që shkomen si me ma jetë këtë fa lutë. Në pjesën e gjithë, oh my god. Holy shit. Që kjo kjo diçka. Që kjo kjo diçka perfekte. Që kjo kjo diçka perfekte. Që kjo kjo diçka perfekte. Si jeni, si u kam. Si po kaloni. Në shumë, opa, këto përdojnë. Që kam në që. Që ta flisim dhe njën trap. Jene këtu prap me Dardin dhe sot keme dos me Luit Fortnite. E keni vrejtë edhe vetë djetë që Luen që e kam postuar, dhe më thonë nuk ka post notification absolut. Edhe për këtë cenë Dardin e konë shumë nervoz. Nuk kam ujtë me hinja slajtë që të tërë. Një herë kolla kamera edhe të vlena i shkvirët edhe zhuzi. O, vetë pak, a, vetë pak sepse ekipi, ej, ju që tash të një për e sen. Po kemi mundësi me po një këtë një veçin gjallë. Po më nejtë vërtojnë. Që ka një që ashtu se ta shëmbo si kuraj një si kuraj të shpëtirët bërë pjarë e me Sinfonia. Darde Underline Sinfonia. O, qaj e kam vynë, qaj e kam vynë. Nuk pojme luftu me ty losë se nuk kam të shëtë gënë. O, jehu! Bravo. O, mini. Gjizi, gjit, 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 bravo. Op, e nësa nëse, ta është të mëjnë luftu. Ta është të vizu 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 të vizu. Një tjetëri. Dhe të pak që të sohëm. Dhe risa të kuptojmë se ku gjenë dhe të artikulli. Po më nej tipi. Se aj është pulë sigur. Aj do njëmë sigur aj. Se ka të shumë hitë bërë. Shumë bërë hitë ka po përdoke. Të të bërë sa është të lirë me kjo kështë. Dhe të kjo nga playera më falë. A më në të bërë së kanë do dhe që të bërë që të ditim. O, Rift to go, thank you zemër. A më në ditë këtë ka shku që e lutë, se po vim që e material. E ka që e së të bërë. Mini të përga, mini të përga, mini të përga, mini të përga. Në pak, të rushim. Ti po do me mu me najt. Ti edhe të skanko, së skanko, ata ki e të të krajt. Dale, dale, skanko. Ase kje për rejtën të dhe ashtë të bëjë forena. Të të mosh të amendu, po të të mosh dhe që të trap. A me flajtë në disë, ato se në shumë kesha, më kesh t'ja fustë t'ko njëtë në sojla. Gjale dale s'kam ko, o, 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 që t'je kom edhe një qest. Një ka një në mërë, një në mërë, ata t'je të të flajtë. Dale, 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 dale. E, bre, ka mund t'u shkullu në t'ina. O, në që jem ja. Dik. Këtë pas ka mund të shkuë. Këtë me dhe në qështë.
kalum pa këtë pjesi. Jo, që nuk është shajë mirë. Që kjo mdoke që dhe ka pas slajë. Se kam i mdoke ka mundësi që nuk ja ka mozë lutin. Sepse në atë momenti këm dalun, amë jo, papa, në ka s'ka shku lutin, në si gjigji. Shala fëllë, ooo, rift të gollë është këshpak. Ata tjerë tjerë të fërë. Në në darë s'kam të. Why, bro? Where are you, bro? Why you keep shooting like that? Oh my god!
Këtë do të më shku që këtë, vjen shumë keq. Fajti brozan rej. Far big yana I say. Tipo do mundo do país. Oh, mas um joy move para Skrman. Só é minuto até. Copy. Oh my god. Oh,
çam kanë me do të fort pas noj bësit të të në mëlej. Të kësha pas bëllit se të snaj. Shumë të fort në kanë me sëta shë. Ti po do me mu me flajt. Amo që di që shru deken mër vlo. Që di bëll. Oh shit bro, e kom pas mikrofonin kontra. Really sorry about this. Se ta shim bo krejt fort o vlo. Krejt. Ta shim bo me qaj. Qemi mu 10 mini vlapa, për çka? Shumë, as heavy shotgunin, as këto, as ato. O, po tut na, qëra e ati? Okay, but don't move with that. Oh my god! No, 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 no! Pas ka bazook na snipe ka tani. Aha, të më thonë rriti ka une. Mo, gjizi, vishpak, vishpak. Se... Gjizi. O, blokova! Hej, mas parti po mjenë shumë kesh. Që e ku pas mikrofonin anash. E dyta, o kon loja shumë e mirë, nuk po gudzoj pe apustu, se i ka 10 kilsa, jo për ata. Po i ku mbo shumë mirë do kilsa me klingera. A mo shpesoj që ka përqy kjo video, mos harën me bo shumë lojka për këtë video për më vazhdu. Edhe gjizi, ju dua shumë, peace out, tung tung.